Profesor, jemi vigjilje të derbit, Partizani ka vetëm 4 pikë në 5 javë të para. A është kjo ndeshja vendimtare për të ndryshuar imbrionalin e skuadrës dhe arritur objektivat sezonore? Hello, first of all, and Përshëndetje fillimisht. in front of us is a very important game. Para nesh është një ndeshje shumë e rëndësishme. Like you said, we have only 4 points, and with a lot of I agree with you. Siç e thatë, kemi vetëm 4 pikë dhe pajtohem plotësisht. When I said with a lot of, I think it's time to show our real face. Dhe kur them pajtohem, e kam fjalën që është koha për të treguar fytyrën e vërtetë. One thing is good, maybe it's a derby, but I believe that everybody is going to be very motivated for this game. Patjetër, nga që është derbi, të gjithë besoj do jenë të motivuar për këtë ndeshje. So also I expect a very good atmosphere. We play on the best stadium in the country, so all those give me the hope that the player will be much better than especially in previous game. Dhe luajmë në fushën në stadiumin më të mirë, është derbi dhe prandaj pres një atmosferë shumë më të mirë dhe gjithë kjo më jep një lloj shpresë që lojtarët do performojnë dhe do jenë në gjendje më të mirë. And I also hope that they realize that Partizan is a big club and you cannot play in Partizan and have a lot of upside down. Dhe besoj që ato e kuptojnë që Partizani është klub i madh dhe nuk mund të luash për Partizanin dhe të kesh oscilacione të shumta. Skuadra vjen pas 3 humbjesh rradhës, 8 gola të mësuar dhe 2 të shënuar. A është kjo një sfidë brenda sfidës edhe në aspektin personal? Of course, for us, first of all, more important is to win tomorrow. Patjetër, më e rëndësishme për ne është fitoria nesër. But also, statistic is very poor. Patjetër që edhe numrat janë të dobët. We analyze a little bit in before, and I believe that this we need to change. First of all, to keep more ball, and when we are more in possession of the ball, then we create more situation. Kemi analizuar dhe patjetër që duhet përmirësohen dhe ajo që them është që duhet të kemi më shumë posedimin ose kontrollin e lojës dhe në këtë formë të kontrollojmë dhe të krijojmë pak më shumë. Si vjen Partizani në këtë sfidë dhe sa presoni tek triumfi i Tiranës? I believe very much. If you look results, we are in not good position. Besoj shumë, nëse shihni rezultatet e fundit nuk jemi në pozicion të mirë. But also I believe that in football, in every new game, everything can change. Por në futboll po ashtu besoj që çdo ndeshje e re sjell diçka të re dhe mund të ndryshojë gjithçka. Because against Elbasani I was very pleased with my team. Kundër Elbasanit isha I kënaqur me ekipin. I was not happy, of course, because we didn't win, but we create a lot of good chances and we didn't score. Patjetër që nuk u gëzova nga që nuk fituam, por krijuam shumë raste dhe nga të cilat nuk arritim të realizonim. And when you expect to be better in Bauchi, it was maybe worst game on this season. Dhe pastaj kur pret që ti jesh më mirë në Ballsh, mbasi ishte ndeshja më e keqe e sezonit për ne. So these things happen in football, but we are not happy that we are now in the position that we have only 4 points and far away from our main objective. Dhe këto gjëra ndodhin në futboll, por tani nuk jemi të lumtur që kemi vetëm 4 pikë dhe jemi shumë larg pritshmërive ose objektiveve të klubit. But when you work in football, you need to believe in your work and to believe in your players, and with 2-3 good results, things easily change. Por në futboll duhet besosh te puna, duhet besosh te lojtarët dhe pastaj me 2-3 rezultate pozitive gjërat ndryshojnë. But for us, this first step, and it's tomorrow when we need to give maximum for 3 points. Dhe hapi I parë është ndeshja e nesërme, ku duhet japi maksimumin për 3 pikë. Performanca e lojtarëve të ardhur në kampin e verës nuk është ajo e pritshme tek skuadra e Partizanit, të referohen performancës e lojtarëve si Dombia apo dhe Busari Sandardi. Çfarë prisni nga këta lojtarë të rinj, sidomos në aspektin ofensiv, ku Partizani në fakt në 5 takime ka shënuar vetëm 3 gola, një prej cilëve ka dhënë 7 gol. When you lose, you cannot put a finger just on 1 or 2 players. Kur humbet nuk mund drejtosh gishtin në 1 ose 2 lojtarë. Of course that we expect more, not only from those 2 players who he said, we expect from all more, because
We have a lot of good players. Patjetër që presim më shumë, jo vetëm nga ato emrat që përmendet, por nga Edhe Skuka, Dicuka. ja, por presim shumë më shumë edhe nga të tjerët. If I said you honesty, you know, it would be like I protect my players. Nëse flasim sinqerisht, mund dukem sikur I mbroj lojtarët. But if Skuka is in good shape, I believe he can score 15 to 20 goals with his quality. Por në qoftë se Skuka është në formën optimale, me cilësi që posedon, unë besoj shënon 15-20 gole. But don't forget he was 2-time injured in last 1 month, you know, and he was first of all physically not ready, and we all hope that after this break he will start to show his best. Dhe mos harroni që për 1 muaj ka patur 2 lëndime dhe nuk është në gjendjen më të mirë optimale dhe besoj mas pauzës do rikthehet. Bicuka come after 3 months holiday, so it's very difficult that you prepare him for 4 weeks. Dhe Bicuka vjen mbas 3 muaje pushim, le të themi, dhe është shumë e vështirë të përgatitet I vetëm për 4 know javë. when people listen this and when read this in newspaper, they maybe try to say, okay, coach, look for some reasons to protect himself, but this is the truth. Dhe mbase njerëzit që dëgjojnë ose lexojnë këto gjëra mund thonë që trajneri po e mbro veten, por kjo është e vërteta. And a lot of them still search for the best. Like you said, we have a lot of players. Still we have some very important players like Martinez, like Dumbia, like Saliu out of the training. So those are very important players for us, but this is football. We need to continue and play without them. Dhe patjetër te grupi ka edhe emra tjerë që momentalisht nuk janë të gatshëm, janë me lëndime dhe kjo është pjesë e futbollit, duhet të vazhdojmë pa ato. Mister, tani I ke parë gjitha skuadrat dhe investimet e Partizanit nuk janë për këtë vend. Ku është tani? A mendoni që me këtë skuadër ju I garantoni presidentit dhe klubit titullin kampion me këtë ekip që keni? I can only guarantee that till I'm here, we will work and give our best to be champions. Because, like I said, yes, this is not good start for us. Mund të garantoj, gjëja e vetme që mund të garantoj është që ndërkohë që jemi, do bëjmë më të mirën në aspekt të punës për të qenë kampion. It's not good start, but we still have a very good chance. It's different, 6-7 points. I try to explain this to the player, you know. Now you look 7-8 points between the first and our places. Nuk është start I mirë, por diferenca në pikë nga vendi I parë është 6-7 pikë dhe kjo është gjë që mundon po shpjegoj edhe lojtarët. And you know the new rules, so at the end the points cut and on half, and then you have 4 games between each other. Dhe mbasi I dini rregullat e reja ku pikët përgjithmohen dhe pastaj është pjesa e Final Fourit ku kemi ndeshjen ndërmjet njëri tjetrit. So I believe that if all players are ready, it's completely different Partizan. Dhe unë besoj në qoftë se do kishim situatën ku gjithë lojtarët janë të gatshëm, do ishte komplet Partizan tjetër. Trajneri garanton që vetëm do punoj për të arritur, por nuk garanton që ky Partizan mund ta marrë titullin. Guaranteed titles, I believe, and I can say if we have all those players available to play, this is completely different Partizan. Ajo që unë them është që në qoftë se janë të gatshëm të gjithë grupi I futbollistëve, është Partizan komplet tjetër. Nëse modifikoj pak, më fal, çfarë kanë më shumë skuadrat e tjera që kanë bërë mirë deri tani dhe nuk e ka Partizani? What they do, I don't know, but when I look the games, nobody has 9 injured players. Maybe I'm wrong, I don't know. Se çfarë bëjnë nuk e di, por kur I shoh ndeshjet nuk më rezulton që dikush I ka 9 lojtar jashtë shkaku I lëndimeve. Some of them, of course, also changed the team, you know. Dhe disa nga ato patjetër që Some kanë ndryshuar dhe clubs, ekipin. but they keep the structure. We bring a lot of new players, and I think they need a little bit more time. We expect they adapt faster, but Përkundër ardhjeve dhe ndryshimeve që kanë bërë, kanë ruajtur boshtin, ndërsa ne kemi shumë ardhje të cilat e kërkojnë edhe kohën e vet. Patjetër kemi pritur që adaptimi të jetë më I shpejt, por E fundit në diçka, pash ndeshjen e fundit pas Ballçit, e pash trajnerin normalisht
të dorëzuar dhe psikologjikisht të rëndë. E ka një perceptim të gabuar apo një pjesë e lojtarëve nuk e ndjekin trajnerin? Yes, I was really upset after this game. Patjetër që isha shumë i mërzitur mas kësaj And ndeshje. maybe looks like I give up, but I couldn't believe that we can make a mistake like we done, because Patjetër që mbase all dukesh goals was after the first goal to say it can happen, but second and third goal it's personal mistakes. Patjetër që dukesha sikur isha i dorëzuar, por isha shumë i mërzitur më fakt me mënyrën se si i dham golat. Le të përjashtojmë golin e parë që erdhi, le të themi, nga merita e Ballshit, po i dyti i treta ishin gabime personale që i dhuruan. So for me, you know, it hit me so much because I didn't believe that we will have easy game, because I know Billis is a good team and everybody will have problem with Billis, but I was really, you know, hit, and I start to think, like you said, you know, maybe they don't understand well where they are, what we want from them, you know. Dhe patjetër që nuk prit që ndeshje të lehtë, sepse Bylisi është ekipi cilësor dhe besoj gjitha ekipet do kenë problem, por është pak a shumë siç e thatë ju, nuk e besoja ose isha shumë i nxehur që lojtarët nuk po e kuptojnë ku janë dhe çfarë kërkojmë ne. Po, a e ndjekin një pjesë e lojtarëve trajnerin? So my question is, do one part of the players follow you or not? I believe they follow, but maybe they are in not best shape, you know. I never think that if I have this feeling that somebody don't want to follow my rules and don't want to help me, you know, I change him immediately. Besoj që ndjekin, Yeah, por është pjesa që nuk janë në formën optimale. Në qoftë se kam ndjeshmërinë që nuk po më ndjekin, atëherë ndodhin ndryshime me njerë, si me thënë, del lojtar. There are some moments, and we analyze this during this week, you know, I cannot understand that, for example, in 30 minutes, same simple situation like against Vlasnia, when we was on the side and we have possibility with one good pass to score. You cannot blame the player. I cannot believe that somebody play football and don't want to win. This is Patjetër që analizojmë këto situata, not normal. Ndeshjen me Ballshin në minutën e 13 është situatë shumë e ngjashme si me Vllaznin, kur me një pas pak më cilësor ne mund të arrinim të realizonim dhe prandaj nuk besoj që ka dikush që lum futboll dhe nuk dëshiron të fitojë. Profesor, në krah të sfidës me Tiranën, si është gjendja e skuadrës? Do kemi rikthime të patëm në partin e fundit dhe bashkë me këtë pyetje, ndoshta balotazhi Alban Hoxha apo Çipro ka fituar Albani dashmëronin titullarit prap apo? But there is no competition between them, you know. Goalkeeper is very specific place in the team. Nuk është pjesë që ka balotazh ndërmjet tyre, po është pozicion shumë specifik. And also I think that we have two very good goalkeeper, and it's I cannot say doesn't matter who play for them. This means too much because everybody want to play, but for me, even if it's Chirko or Hoxha on the goal, I am sure that we have a good choice. Dhe patjetër që kemi dy portier shumë cilësor, mbase nuk është për ato kjo që them, por është për mua, kushdo që ta filloj nga këto, mendoj që është zgjidhje e mirë. But this is the place you don't usually, this is not like the player, you know, if you have one striker and he play 2, 3, 4, 5 game and not score, of course you will give chance to somebody else, but Patjetër që nuk është pozicion, le të themi, si sulmuesi, ku lum 2, 3, 4 ndeshje dhe nëse nuk shënon pastaj e ndron. but goalkeeper is very specific for me, and I don't worry at all who will be tomorrow. I am sure that they will be very good tomorrow. Nuk shqetësohem, është pozicion sensitiv, specifik faktikisht, nuk shqetësohem dhe jam i sigurt që kushdo që ta filloj do jetë shumë mirë. In relation to the coming back of the players from injuries? From the injuries, only Skuka start to train this week with the team. From those who was injured, rest are still, and Martinez and Saliu and Arafat, they are out. Nga grupi lojtarëve të lënduar është vetëm Skuka i që ka filluar stërvitjen me grupin, ndërsa emrat që përmendi vazhdojnë të jenë jashtë. And all other are ready for tomorrow. Dhe pjesa tjetër e grupit patjetër që është e gatshme për ndeshjen. Në konferencë pak më herët trajneri i Tiranës Bordin theksoi që problemi i Tiranës janë duelet ajrore.
e ka vënë re këtë gjë në tekniku dhe do ta përdori si armë nesër? In a press conference, which was before this, the coach of Tirana, Bordin, said that one of the weak points of Tirana, let's say, is the air duels. Is that something that caught your eye, and with this going to be something that you will use tomorrow? I saw in newspaper what he said on press. E pash në gazetë se çka kishte thënë në pres. When you prepare one game, you prepare and what you see and when you analyze the opponent, you know, in previous game. Patjetër që kur përgatit ndeshjen, është këndvështrimi yt dhe janë ndeshjet paraprake. Like they analyze us, we analyze them, but in football, everything is up to football player on the field. You know? Normalisht siç I shohim ne, na shohin edhe ata, por sa I përket ndeshjes, është gjithçka u përket lojtarëve. Of course, coaches, those who decide how you're going to play and give some orders, let's say, to the players, but when a game starts, you know, an atmosphere is around you, it's for normal people who just watch the game, you know, they cannot understand, you know, this is very live game, and in 1 second, one moment can destroy all your plans, or 1 moment can help you very much. Patjetër që detyra e trajnerit është përcaktoj formacionin startues dhe t'japi direktiva le të themi të lojës, por kur fillon ndeshja, për ato që ndodhen aty është komplet dinamik tjetër dhe 1 sekond ose 1 moment mund ndryshoj komplet pastaj rrjedhën e ndeshjes. You remember last our game, 1 minute before we had a chance with Mehmeti, and 99% if we score, completely different game. They score next goal and happens something else. Po e marr si referencë në qoftë se ju kujtohet ndeshja me Ballshin, në rezultat 1-1 ne kishim situatë me Mehmetin, që po të kishim shënuar do ishte komplet rrjedhë tjetër, ndërsa ndodhi e kundërta që shënuan ato dhe mori rrjedhë tjetër. So we hope tomorrow all it will be good game, and I hope we're going to win tomorrow. Dhe kështu që shpresojmë që do jetë ndeshje e bukur nesër dhe shpresoj që të fitojmë. Po barazimi është I kënaqur? Are you satisfied with draw? Yeah, no, every time when journalists ask me if you are happy, depends of the game, you know, I can tell you after the game, you know, but there is not received to play draw, and of course I'm not happy because we are in this situation, you know. Patjetër që kur më pyetni për barazimin para ndeshjes, duhet të them në raport me atë se ç'a ndodh ndeshja dhe këtë përgjigje mund ta jap pastaj, por normalisht që nuk jam I lumtur dhe nuk ka recept për të dalë barazim. Because sometimes if opponent is much better and you take 1 point, of course you need to be happy. Patjetër që në qoftë se kundërshtari është shumë I mirë dhe ti del me pik nga fusha, patjetër që duhet jesh I lumtur. I want to think only positive, and I hope tomorrow we're gonna win, because it's time after 1 month almost we didn't win. Dhe dua të mendoj që nesër është koha për të fituar, për të marrë 3 pikët mbas 1 muaji mos fituar. And we are all in situation that we realize how many people in this country follow Partizani and support Partizani, and I know that they are disappointed, and I read this is your job, that this is the worst beginning of season for maybe one of the worst. Dhe jemi të vetëdijshëm sa njerëz e mbështesin klubit dhe janë të zhgënjur me këtë nisje, dhe po ashtu lexoj që është një nga nisjet më të këqija mbase në historinë e Partizanit, viteve të fundit. And this is only a reason more for me and most for my players to give tomorrow maximum and make all those people happy, because this is how I feel more than one simple game football. Por patjetër që kjo shërben si një arsye shtesë për të dhënë maksimumin dhe për të marrë 3 pikë, dhe mbase kjo nuk është vetëm një ndeshje futbolli, por është pak më shumë se aq. Më ngarkuar trajneri apo arbitri? We are, I think, he think our Arber sport director. I think about our Arber. Our Arber. I don't know what to say to you when you said more pressure, you know. From the first day when I came here, I said I feel more responsible than pressure, you know. Kam thënë që në ditën e parë që kam ardhur, ndjem më shumë në kuptimin I përgjegjshëm, me përgjegjësi se sa presion. Because I know that a lot of things is in my hands. Sepse kam parasysh që shumë gjëra janë në duart e mia. A lot of things depends of me,
Even in football, my philosophy is that everything depends from the players, but I choose the players. Dhe patjetër që filozofia ime është që çdo gjë varet nga lojtari, por jam unë ai që zgjedh lojtarët në fushë. So the pressure is, this is normal things in football. When it's not good, nobody feel good, and only way it's to work, you know. Sometimes you can do your best and no result, and I understand this is also football, you know. Best coach in the world are changed, and director and everything, but those things we don't decide, you know. Dhe sa I përket presionit, mendoj se është normale dhe rrugdalja vetëm është që të punosh, edhe të mundosh të dalësh nga kjo situatë.